Jam Kristina Zefi, punoj për muzeumin të 17 vjet. E takova Petritin rastësisht këtu. Ishëm të i bo të i hongër mizditin me një shoqet teme, edhe na u afru vetë na foli. Ishte shumë knatësi, të është edhe ma shumë të se shofna që ka dole i sukseshëm, edhe ma shumë. Ashtë amazing, si thuj me Amerikan, like. Dhe dhe të punën këtë kërë këtë dëgju, si po vjen dikush nga Kosova me bo ekspozit? E në gjuva dur për dur për i Petritit. Aja ishte edhe ma e ma u adin. Ishte ma knaqësi se në gjuva direkt për i Petritit, edhe se kishëm një alo këto për shama, se ishte para i vitit e gjysë që i takova Petritin këto. Nërko, ka posë këtu shumë ekspozita dhe ma herët artistëve tjerë të krejtë botës? Famos. So, është very grateful se këna edhe Petritin mes të në. Edhe, a ke mujtë me pa ekspozitën, Petriti folë për luftën, Kosovë, për refugjatët në Kukës, si lidhët për të samë se nëllë është me pasë në Met Museum, ku punën ti një diska tjilë? So, i njëna të folë me këta kolegët e tjere të tona, ale janë të informumë, po jatë shumë sa ju spikoj Petriti, like, janë edhe të prekon për i gjonave që ju spikoj e, sigurisht, sa është në ishe me një direkt për i personit e dikush që e ka jetu atë jetë, adhen? Njëjtë në gjallë për ne, po është amazing, like, kur të vinë të pysin se qa si spikon këtë, si për këthen, edhe Amerikanët e në kësho që du shumë i kaqë për shamu. Tash, ju ke njerëzit në përmozumë që ju kam përkëthy që të me thonë, they're like, të du atë që i kaqë, se e kanë atë kunër të në këto. Nice, edhe a ke apo koç, po shkon ekspozita për çka ke po ka vizitor, dhe pse shiu pak po ka vizitor për çdo ditë, e ke plot, për çdo ditë është plot. Për çdo ditë. Nuk ka. Cili është ka disa punëtor nga Shqipëria, Kosova që jeto që punojnë në Met Museum, apo është një farë komuniteti i vogël, thjesht raporti si ka lënë. Shkojmë shumë mirë me njëni tjetërin tonë, po ka shumë kanë apru njëni tjetërin këto, dhe erdhe i pare dhe më nëjë të hekë me njëni tjetërin. Edhe përëndaj për gjithë juve, kanë ka që rëndësishme? Po, për të tona shumë rëndësishme. Shë vetë është përna njofën edhe këta tjerë, se vinë hojde na për këthe, ma për pare se dhe të kush për shumë se jam shqiptare. Unë jam Alfred Cukalla, vinë nga Tirana, kam 19 vjetë, kam historit bukur me Metin, se u bë arsyeja që unë ditë në Amerikë, se pata një përshtypje tjetër se jeta në Amerikë do ishte ndryshe, por nuk ishte as pak ashtu si e mendonim në ajo rajon amerikan, e kupton? Kur pa pritmas një njerëz që punon këtu më thotë kemi marrim njerëz në punë. Edhe e provova, ngela këtu, kisha prerë një bilet për të kthyer një drejtim dhe dalova këtu, jam 19 vjet tani në Met dhe 22 vjet në Amerikë. 19 vjet në Met. S'ka qenë puna gjithë këto vjet për ty në Met Museum. Po, është një gjë që ne duam, Metin e duam, kena si shpinë tonë, dhe ne duam më shumë se çdo gjë, është një ambient që është vërtet ajo Amerika e bukur që ti e ke si ëndër, edhe këtu e provon atë ëndrën e bukur. E ka çdo gjë të mrekullueshme, është art, po i punon me disa artit gjithë ditën, njerëzit që janë rreth për qark, janë njerëz me fjalë që janë ta pasionuar pas artit. Është një punë që nuk e di, po për mua është një dream. Unë është Met. Qëfar ndodhi, në fakt si e morët vesh që një artist nga Kosova, një shqiptore nga Kosova? Ishte një supervazja ime, që ajo bërë, më tha që kam takuar njërin që do vidë a hapi në Roof Garden një show. U befasova se nuk është kolaj të dëgjosh që vjen një shqiptar këtu, pra aqë më shumë që për të thënë të drejtën, vizitorët shqiptar janë në numrin më të pakët që e vizitojnë Metin. Në është vështirë dhe kur takojmë një shqiptar, familje shqiptar, ne vërtet gëzohemi këtu. Mundohemi dhe t'i ndihmojmë. Po nejse. Puna e Petritit ishte ndryshe, e mora vesh prej supervisors dhe u bëra kurios, fillova të kërkoj për Petritin, derisa momenti erdhi që ai u ngjit këtu në rrugë dhe ndofta isha i pari që erdhi ta takova. Ishte ajo kënaqësia e madhe që një shqiptar të ngjitet në rrugën e metropolit tan. Ashtu siç më tha vetë një ditë, është një fat të performosh në rrufën e Met Museum. Sepse ti ke parë për cilë artist nga gjithë bota. Kemi nga gjithë, është shumë e vërtetë. Vinë çdo verë, emrat të mëdhenj që vinë këtu me fjalë, dhe kjo ishte, nuk e di, na emocionoi të gjithëve aq më tepër për
llojin e ekzibicionit që ai paraqet, you know, që ka nuk është vetëm që ta shohësh si artwork, jo të pëlqen apo s'të pëlqen, se shumë veta ndofta nuk e pëlqejnë në abstraksion. Po mbrapa këtij instalacioni ka shumë histori, ka shumë lot, ka shumë dhimbje, ka shumë shumë histori. Edhe mundohemi ta ndajmë edhe me vizitorët që vijnë këtu në Met, you know, amerikanët janë shumë të interesuar të pyesin, duan të dinë abetare çfarë do thotë abetare dhe impresionohen kur ti ja shpjegon se çfarë është abetaria, si erdhi te. Ka shumë gjëra të bukura tani për ne. Bëhet interesante. Ka qenë, you know, se ka dhe, është edhe për të qeshur. Ky vendi këtu kur punojmë, unë që jam security guard hier, kur punojmë këtu, nuk e kam me shumë qejf kur vjen vera. Për arsye se është shumë nxehtë, është shumë humid. E ke parasysh, turistat vijnë këtu urin, pinë një got koktejl, largohen, pinë një birë, ne vetëm shikojmë pse si pihet birra si koktejl dhe rrim natën temperaturën e lartë. Dhe nuk është më është ajo që un kam qejf të vitri, un dua të rri brenda galerisë. Po këtë verë kam bërë kërkesë tek këtë verë gjithkohon këtu, derisa të largohet ky instalacioni. Është e bukur, ja. Pra emocionale historia se sjell shumë atë. Kuksi përmend atë Return to Kukës, që është ato zojt që ai është i dashuruar me zojt, you know, yllet sipër të gjitha. Është, you know, vizitorët e shikojnë dhe nuk e kuptojnë, ka shumë që nuk e kuptojmë. Po me ata që kanë folur, kur t'i ua shpjegon që këto janë sende gjëra që kanë pasur fëmijët e vogël nëpër banka, nëpër xhepa, nëpër vende, dhe ai ka zmadhuar në këtë tridimensional pamje, është diçka e veçantë. Ata fillojnë të shohin me syrin tjetër. E vëdon, kanë ndjen fillojnë atë krenësinë që plus që Kosova tashmë njihet me fjalë, Kosova njihet mirë, nuk ka nevojë që ne vetë shumë t'ua shpjegojmë se shumë i sa njihet.